Dieta drastike, të cilat vinë në formën e produkteve dietik, shkaktojnë stres oksidativ. Kështu është shprehur për Channel One drejtoresha e dispanterisë pneumologja Enkeleda Nako, e cila ndër të tjera thekson se dieta drastike luajnë një rol negativ në të gjithë organizmin dhe padyshim ato veprojnë direkt edhe në funksionimin e mushkërive, duke shkaktuar sëmundje të ndryshme. Ndikon në këtë periudhë për të arritur këtë sëmundshmëri, gjithmonë si faktor duke menduar që ulet imuniteti i organizmit dhe si rjedhoje këtyre dietave që përdorin femrat edhe meshkut po i përdorin tash, edhe truri mbi ngarkohet më shumë me këtë stres. Duke u mbi ngarkuar më shumë, atëherë kjo ndikon dhe në një organizëm që ku edhe imuniteti ulet. Ndikon që këtë sëmundje të ky stres domethënë të ndikojë më shumë për të shfaqur këtë sëmundje. Pneumonokja Naku shprehet se për të mbrojtur mushkërit tona nga sëmundjet e stresit oksidativ, është e domosdoshme ngrënia e ushqimeve dhe vitaminave. Sëmundja që shfaqet që nga një grip, domethënë shumë më shpesh zë një person i cili është në dietë sesa një person që ushqehet normalisht. Si rjedhoi shoqërohet me këto komplikacionet e veta. Favorizon më shumë edhe këto sinozitet, që këto nga viroza vet komplikohen, llogaritet pastaj edhe në veprimin e këtij stresi oksidativ që tham, domethënë bëhen më të shpeshta. Pneumonokja Naku shprehet se sëmundjet e stresit oksidativ që shkaktohen nga dieta drastike janë astma, emfizema dhe sëmundjet kronike obstruktive të mushkërive, fibroza cistike, pneumonia, sëmundjet interstikale të mushkërive dhe sindromi i distretit respirator akut.